Po, besoj se kemi edhe lojtarë se për 7-ën për atë skemë, dhe kemi mundësi me kalu me 4, nuk ka problem dhe me thonë, atë lojtarë se lujnë me 3, mujme dhe me lujtë me 4 ose, po, ose me 3, dhe me thonë, është në vartë edhe nga kundështarin, dhe me thonë, nuk është fiks me 3 mbrojtës, mundet të mukon me 5 ose mundet të mukon me 4, dhe me thonë. Federike, ndini pesh me rëndësit që ka të ndashë në të Shqipë? Po normal ka shumë rëndësi kjo ndesh se e dim gjithë se ka mundësi të bëm një hap shumë shumë të madhë për para në qëfë se fitojmë. Normal që ne synojmë fitoren edhe pse jo me vazhdu këtë edicion edhe me bëdi shkatë shumë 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 të bukur, shumë të pozitive. Besoj edhe shpesoj se kemi mundësi të tamujmë Turqinë, si e kemi bo edhe në miqësore atje në Antalya. Tashi nuk duhet të kemi shumë presion, duhet të bëjmë lojën tonë edhe besojmë se kemi mundësi me fitu këtë ndeshje. Si shikoni këto kujtë të reja në kontakte dhe mendoni se qitë për e Madrid do të antimon në skuadrën të armen të këtë të blekë shumë në skuadrën ti nga së të vitja, nga i sajtë e parë. Po sigurisht se do na ndihmojnë, se gjithmonë kanë ardhur lojtarë me shumë cilësi, edhe i kemi pa edhe në stërvitje edhe në ndeshje kur kanë hynë lojë, domethënë, është një shenjë se për të ardhmen janë disa lojtarë me shumë perspektiva, dhe normal se kur vinë lojtarë të ri, domethënë se konkurenca është më e lartë. Edhe gjithmonë konkurenca është një gjë pozitive për skuadrën. Rivaliteti në ndonjë, si e shikon, janë ofruar shumë e rrim dhe me ndonjë që këta e mërë kanë ardhur mund të ofrojë siguri për të ardhmen? Po, si e përsëris edhe njerën, konkurenca është për mund një gjë shumë e pozitive, sidomos në kombëtaren ku si cilët duhet me dhanë maksimumin, edhe besoj se mund të sigurojnë venin e tynë në të ardhme në përkomtarën, pëse jo adhe tani, dhe me thonë ne jemi gjithë gati për me dhonë maksimum në përkomtarën, edhe besoj se gjithë lojtarë se është i ri se ka atë ka shumë kualitet, si e kemi pa edhe në stërvitje. Po, atë punë e vendosë trenerin, une nuk e kam menu atë gjonë, po normal se duhet me pasë edhe një sigurim, një bazë, edhe pse ju mi pasë disa lojta me ma pak eksperiencë, me ma shumë presion, ta të regojnë vetën edhe ta japin edhe ma shumë se ato se mund me dhonë normalisht në situate normale. Po ato e vendosë treneri, dhe me thonë, një gjithë jemi gati dhe gjithë jemi shumë të motivuar për këtë ndeshje. Këtë rejtë ju e një tashmë në pjesë në parës për disa vitesh, në të posigurojnë pak për parë në vetarë dhe të prejtë për të përkontarë. Si shikoni atmosferën për të skuadë, për të grupit për të temi, ma të nështimin tim në duhet si duhet si vada para shumë për është zbeo dhe ko që entuziasmi për të sabit është që më permanent. Po, atmosfera në ekip është shumë e mirë, në gjithë... Në tjetë dhe të një qëtë, e? Jo, unë e përflasë për atmosferën në ekip është shumë e mirë, dhe me thonë një si cili me njën e tjetërin bisedojmë, flasim gjithë dhe prezim edhe me lojtartë ri, lojtartë ma të vjetër me ma shumë eksperiencë. Po entuziasmi i ekipit normal se nuk është si kur ka qenë para evropianit ose në evropian. Aje vend të konë jesë zhakonshëm edhe normal se do të bjenë pak entuziasmi. Po atmosfera se është një gjo komplet ndryshme nga entuziasmi është shumë e mirë edhe besoj se e kemi një mix të lojtarëve të ri edhe me ma shumë eksperiencë se na përshtatet shumë. Nuk kemi pas asnjë problem me njën i tjetër në kur edhe jemi jashtëzakonisht shumë në lidhje të mirë se cili me njën i tjetërin.
kjo është ajo. Po unë si unë lideri Lorik Cane o konë lider, normal. Unë si me thonë, si bashkëlojtor me Lorikun, edhe si fan si Lorikut, normal se mungon mu. Aje ka qenë një lojtor shumë i rëndësishëm për kombëtarën, edhe një figurë si kur aje gjithmonë do mungon, po ka ndodhe edhe në tjera skuadra ku një figurë si kur aje mungon, se normal nuk mundet me lujtë me lusë për jetë, edhe problemi është se a i ka qenë aqi i rëndësishëm për kombëtarën, se normal është një pak një munges kur e kalon, po të ashtë normal duhet me kryu ne ambientin tonë edhe me gjithë liderin tonë edhe mu konë një tjetër Lorik Cana për në të armen, sigurisht ka mu konë. Gjende? Ka më shumë besim vërtet për një kolektiv një që më duke pas Francës e mbaruar. Ka fitore një skandën, a do besim si kontare që më provojmë një mërkulli për të shkuarim ortenë, sepse duke dhe vështirë, nëse me një logari matematikë është të vështirë, por kejë më shumë besim se mund të shkuarim ortenë? Po, synimi për më shkuarim ortenë është akoma i gjallë, dhe me thonë, se nuk jemi matematikisht jashtë grupit, edhe besoj se me një fitore me Turqin kemi ala mundësit matë mira për me provu këtë si me thonë me provu me shku në Europian edhe njerë. Fitoria me Islandë në ka ndihmu shumë, sidomos nga ona ime besoj se edhe entuziasmi publikut në stadion në konë jashtë zakonisht i mirë edhe ne si skuadrën kemi një shumë atë prezencë edhe besoj se mundëmi me shfrydzu ku ndeshën e mirë se kemi bo me Islandën për me mujtë me dhonë maksimumën kundër Turqisë edhe pse jo me fitu, pastaj duhet me marë ndeshë pas ndeshë edhe ne koncentromi mas pare kundër Turqisë, pastaj shofim a ka mundësia jo me shtyrë dhe ma shumë për me shkonë Europianë. Marashi është një lojtar shumë i mirë, edhe me shtonë është hala i ri shumë, po këtë vite ka të regu vete në Serie A, edhe si person është shumë i qëtë, shumë gjallë i mirë, është punëtor edhe besoj se ka me mri shumë largë, në qëfëse manë këtë mentalitetin se ka dheri tani, besoj se ka mundësi të mrinë shumë largë, dhe me thonë, është gjahë dhe shumë e pozitive për kombëtaren tonë, se një lojtar shumë i ri si kur aj përparon qatë shumë në kampionat të nivellit maksimum. Edhe pastaj mungesa Hyses normal që ndjetë shumë, aj është një lojtar shumë i rëndësishëm për kombëtaren tonë, sidomos pas ndeshës se ka zhvillu me Islandën, ku ka dhonë edhe gol. Aj, mundë me thonë, është një lider i ekipit, edhe normal se pak e vunë mungesin e një liderit në ekip, po s'ka problem, ne kemi edhe lojtar tjerë se mund me plëtsu atë punën se bënaj, edhe jam i sigur të se edhe kjo në mështetë maksimum. Veselje bënë? Po, veselje mundët me bo, pse jo. Ta është vendosë të njëre, a do e bëna jo. Edhe me pytjet për Lorenzën? Shështë e vërtet, unë është grumblimi treti me kombëtaren, po të reagojmë realistë, më shumë jam përshtatur, dhe më dhënë dhe jam njofu më mirë me epokën e trajnerit që është aktualisht, edhe
kurse grumbullimi i parë ka qenë nga trajneri, nga Panucci, po nuk mund të flas shumë se nuk e kam njohur shumë, kam qenë vetëm një grumbullim dhe nuk mund të flas për punën e trajnerit Panucci shumë se nuk e njoh, me thënë drejtën. Kurse sa i përket trajnerit Reja, është i trajner që nuk është nevoja të themu kush është, se është me gjithë atë eksperiencë në shumë ekipet mira dhe atmosfera duket shumë mirë, është qartë që të qunat shkojnë shumë mirë me njëjë tjetërin dhe çdo gjë është në rregull. Në kramën e tenit apo në kramën e majt ka shumë probleme skuadra, ka mungesë emrash, shpresoj që të marrësh minutat e tua, të patën e këtë ndeshje? Po, nuk mendoj që, do më thënë, nuk jam jeti mendimi shumë që ka pas shumë probleme kramën e majt, më saktë lojtarët kanë atë formën e vetë dhe lojtarë njërë është në formën e dur, njërë jo dhe përndaj ka qaluar. Si që si suat ju kravë majtë, po unë shpresoj, unë japa të maksimum tim në ekipin tim edhe pastaj zhëgje i takon trajnjeje që vendosin fush. Po pa tjede, duke parë këto javë të parë të kampionati që kanë kalu, e ndje vetën shumë mirë dhe mendojme paracitet e mija, jam thjerur nga trajnjeri, kam bërë i punë të mirë, tani shpresoj që të marë minu edhe mija, këto i vendos trajnjeri. Normalisht do çdo lojtar në kampionatin shqiptar kërkon që të ketë një eksperiencë një kampionat më të fortë në Europë, si ashtu jam dhe unë, dhe mendoj që kombëtarja më shërben mirë për këtë pjesë, edhe shpresoj që siç e thash edhe më parë, të kenë disa minuta në këmbë që më shërbej akoma më mirë dhe unë provoj veten time deri ku jam, edhe provoj veten në një ekip europian i nivelin më të lartë se i superiorës. Po nuk është se ka pas probleme, unë personalisht kam pas një probleme me trajnerin, po trajneri ka qenë, t'jemi sinqert, ka qenë një nga të parë që më ka mbështetur për pjesën e kombëtares, edhe kur mori vesh për që ishe eftuar në kombëtare, më përgëzoi, më sak më ka përqafuar dhe u gëzuar shumë, ka komunikuar dhe me trajnerin Reja, edhe çdo gjë është në rregull. Kanë sa shumë sistem të shumë vështirë të jesh filluar kombëtare për vendin e Shqipërisë. Kam ndalsh. Po të jemi sinqerë, tani kampionati shqiptar nuk është se ka atë nivelin e kampionateve në Europë dhe trajneri e ka pak të vështirë normalisht, duke besuar ke ritmi kampionatit me ritmet e klubeve europiane, po nuk mund të them që është e pamundur, se nëse i lojtari është në formë dhe ka momentin e tij më të mirë, një trajner shef që duhet luaj, s'është një problem. Se më përmend më parë, si është ndeshja që vjen shumë shpejt kontra? Po normalisht është një ndeshje fortë, duke pa Turqinë që po kalon një moment shumë mirë. Do luajmë pran tifozëve të vetë, në shpinë e vetë. Është një ndeshje që duhet jemi shumë të përqendruar, të japim maksimumin tonë që të arrijmë ato objektive që ne kemi. Normalisht objektivi është që të fitojmë, se vetëm fitoria mund të japi një shpresë për të menduar akoma për më lartë. Ne shpresojmë të lëmë fushës. Jo, unë jam, nuk mund të hy dot dhe nuk mund të flas dot që mund të arrij deri në atë pikë sa ti sugjeroj trajnerit për shkak të lojtarët, po ç'është e vërteta, kampionati superior, Superliga shqiptare më saktë, ka element shumë mirë dhe ju e dini se e përcjellni javë për javë. Pastaj është trajneri që vendos për çdo lojtar, ka njerëz të vet, stafin e vet që shikojnë çdo lojtar, çdo ndeshje lojtari dhe nuk mendoj që të stonojnë në pjesën që shohin lojtarët e superiorës dhe nuk në një që e meriton nuk e kanë marrë. Mendoj që është çdo gjë okay deri tani. Po në Turqi duhet jemi shumë kompakt me njëri tjetrin, duhet të rrim shumë afër me njëri tjetrin dhe ti
ti sulmojmë të pikat më dobta që ka kundërshtari, ti shfrytëzojmë ato 2-3 raste, them se këto ndeshje të tilla me 2-3 raste, 2-3 shanse të jepen dhe duhet i shfrytëzosh maksimum. Ju faleminderit.